ditët e fundit, rrugët e qytetit bregdetar janë mbi karkuar ndjeshëm. Në kulmin e sezonit turistik detar, dorësi shënon dhe pikun e ditëve verore të plazhit. E ndërsa të gjithë e vëmëre ngarkesën e lëvizjes në rrugë, shqetësues është fakti se rrugët vazhdojnë të kenë probleme. Njëra prej tyre është mungesa e sinjalistikës rrugore. Siç dëshihet nga pamjet e marra sot nga televizioni Adrianet, në disa rrugë vijëzimet janë të rregullta dhe kalimtarët ecin normalisht. Por në shumë rrugë të tjera vijëzimet e bardha duken pak ose as pak. E gjithë kjo sjell kaos në lëvizjen e këmbësorëve. Qytetar dhe turist që mendohen dy herë përpara se të kalojnë nga një anë rruge në tjetrën, siç ndodh në pamjet e marra. Dhe e gjithë kjo pasi me nisjet e sezonit turistik, sinjalistika rrugore nuk u përditësua për të përgjigjur fluksit veror.